Por ka pasur një ndryshim qasje nga zonja Osmani, që ta pak ditë më parë që ne jemi të gatshëm të pranojmë asociacionin e komunave me shumicë serbe pa kompetenca ekzekutive. Pra duket se kjo është një manipulim politik i saj, edhe ashtu karriera saj dhe Kurtit është e manipulimit politik, sepse e thash edhe ma herët që asnjëherë marrëveshja nuk ka parapo jashtë kushtetutës Kosovës dhe asnjëherë nuk ka parapo kompetenca ekzekutive. Por tash ata janë në kurthën e tyre të fushatave një dekadshe që Zajednica nuk kalon, do të thotë Zajednica është termin serb për asociacionin, nuk do të lejojmë një temë e stisur për të fituar votat, gjë që ja kanë arritur, por tash në botën reale politike që varet edhe prej bashkisë ndërkombëtare, ata nuk po dinë si të gjenden.